Kanë përfunduar takimet e ndara të kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me liderët europian. Deri më tani nuk ka informacione mbi rezultatet e prodhuara, pasi asnjëri prej tyre nuk ka folur për mediat. Por kryeministra italiane Giorgia Meloni ka deklaruar se liderët europian kanë kërkuar nga të dy palët zbatimin e marrëveshjeve në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. No, ma nel trilaterale di poco fa eravamo impegnati. Në takimin trilateral mes Macronit dhe Scholzit, ishim të zënë me biseda rreth një tjetër skenari kritik, atimin di Serbisë dhe Kosovës, e jemi duke kërkuar të gjejmë një zgjidhje mbi bazën e një pune shumë të gjatë, që është bërë kryesisht nga Italia, Gjermania, Franca dhe BE-a. Ne kemi kërkuar nga dy liderët që të bëjmë përparim në marrëveshjet e arritura në vitet dhe muajt e fundit. Ndërsa shefi diplomacisë europiane Josep Borrell ka theksuar se zgjidhja vetme mes dy vendeve është dialogu. Kur jemi te Kosova dhe Serbia, puna po vazhdon dhe ndoshta duhet të lëmë mbledhjen e BE-s dhe të provojmë të ulemi sërish me të dy liderët për të provuar nëse ne mund të gjejmë një zgjidhje brenda dialogut. Rruga evropiane e Kosovës dhe e Serbisë shkon përmes dialogut, s'ka zgjidhje tjetër. Ndërsa presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel në një postim në rrjetet sociale ka theksuar se depërshkallëzimi dhe kthimi në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit është thelbësor. Kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë u takuan sot me presidentin francez Emmanuel Macron, kancelarin gjerman Olaf Scholz, kryeministren italiane Giorgia Meloni dhe shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell. Ndërkohë Albin Kurti është takuar edhe me të dërguarin e BE-s Miroslav Lajçak.